Mateo Messina Denaro, pseudonimi diaboliku. Sipas të gjitha gjasave, i marë si pseudonim nga një personazh italian i librit komik Castelvetras Siciliane. Ai u konsiderua si një nga udhëheqësit e rinj të mafias pas arrestimit të Bernardo Provenzanos më 11 prill 2006 dhe Salvatore Lo Piccolos në nëntor 2007. Ishte djali një bosi mafioz, i cili u bë i njohur në shkallë kombëtare më 12 prill 2001, ku revista italiane L'Espresso e vendosi në kopertinë me titullin Ecco il nuovo capo della mafia, ja bosi i ri i mafias. Që nga viti 2007 deri në 2023-in, ai drejtoi mafian më të rëndësishme në botë. Messina Denaro u fut në listën e më të kërkuarve në botë në vitin 1993. Sipas revistës prestigjioze Forbes, në 2010-ën ai ishte një ndër 10 kriminalët më të kërkuar dhe më të fuqishëm në botë. Pushteti i tij ishte më i madh edhe se Bernardo Provenzano që vdiq në burg në 2016-ën, edhe se Salvatore Rina që po vdiq në burg në 2017-ën. Ndryshimi ishte i thjeshtë. Messina Denaro nuk urdhëroi vrasjet e njerëzve me pushtet, por nuk e arrestuan dot asnjëherë. Arrestimi i tij erdhi vetëm kur shpresat e mjekëve për të ishin ndalur nga një kancer i pashërueshëm. Pse diabolik? Sepse u kujdes gjithë jetën e tij që ta kalonte jashtë burgut dhe të shijonte historinë e tij prej kreut mafias. Denaro, sipas ekspertëve italian, një gjë e kishte të patjetërsueshme: mos vrit funksionar të shtetit dhe shteti të lënë në rrugën tënde. Ai ishte i vetmi bos mafioz i cili nuk urdhëroi asnjë vrasje të një funksionari shtetëror pavarësisht detyrës që mbante. Ndaj Messina Denaro u bë bosi i padiskutueshëm i gjithë bosëve brenda mafias. Pas 30 vitesh në arati, ai u arrestua vetëm në 16 janar 2023, pra një klinike private në kryeqytetin e Sicilisë, Palermo, ku thuhet se po i nënshtrohej kimioterapisë me një emër të rrem. Messina Denaro vdiq në një spital burgu më 25 shtator 2023, pasi rani një koma të pakthyeshme në moshën 61 vjeçare, pasi mori trajtim për kancerin e zorës. Por kjo nuk është tema e emisionit për sot. Diabolik është një pseudonim që i vendoset zakonisht mendjeve kriminale më të zgjuara në botë, dhe Messina Denaro është diaboliku më i madh i gjitha kohërave. Gjithsesi, çdo kom ka shtresën e tij kriminale, dhe në shtresë kriminale ka gjithmonë një diabolik, dhe Dritan Recepi është një prej tyre në Shqipëri. Dritan Recepi është i vetmi personazh i krimit në Shqipëri, i cili është i aftë të ngrejë një grup kriminal, të bashkëpunojë apo të kryejë një krim, gjithmonë pa patur një bazë permanente krimi. Është një mënyrë ndryshe funksionimi nga të gjitha tipologjitë që janë vëzhguar më parë në Shqipëri. Vendi është i përfshirë nga rrjete që më së shumti dominojnë grupet e përbëra nga organizata të cilat kanë përbërje në bazë fisnore, shoqërore apo në një rrjet caktuar të mbrojtur nga njerëz me pushtet. Dritan Recepi është ndryshe. Ky i fundit ka aftësinë e një mendjeje kriminale, deri në atë pikë sa është i aftë krijojë aleanca në çdo moment. Recepi mund të jetë në Arrati, në burg, i fshehur në Shqipëri dhe kudo. Por ai ka një aftësi të veçantë në mënyrën e vet. Do të bënte pakt me çdo kënd vetëm për të arritur qëllimin e tij final. Siç do të kuptojmë më vonë, për një personazh të tillë ai vret, trafikon drogë, arratiset, blen në avokatët më të mirë, por e gjitha kjo bazuar në një histori individuale. Ai nuk është një personazh që aktivitetin e tij kriminal e bazon me njohjet dhe rrethin shoqëror apo fisnor. Ka një besim në vetvete se çdo gjë që i duhet mund ta realizojë dhe qëllimin mund ta kryejë duke u bashkuar me kudo. Manipulativ në çdo moment, me aftësi bindëse. Bashkëpunimet e tij mund të jenë ekuadoriane, italiane, belge, britanike dhe me çdo komsi që mund të jetë i përfshirë në një moment caktuar. Seria e krimeve të tij është përshtatshmërisht një histori gangsterësh vetmimtar, të cilët kurrësi nuk mund të izolohen thjesht me një vendim gjykate që i çon ata në burgim të përjetshëm. Një mendje e tillë kriminale si Dritan Recepi të çon të kesh vetëm një analizë: a ekzistojnë vrasësit e lindur?
Pavarësisht se e krahasua me kreun e mafias në Itali, vetë Recepi kishte dëshirë të përngjaj liderit kartelit Guzman me novkën El Chapo. Kjo sepse sipas disa ekspertëve ndërkombëtar që e kanë hetuar ashtu si El Chapo, ishte arratisur shumë herë nga burgu dhe kishin edhe ngjashmëri fizike. El Chapo kishte lindur në një fshat të thellë të Sinaloas në Meksik, ndërsa Recepi në një fshat të thellë të Vlorës. El Chapo kishte lindur në 4 prill të 1957-s dhe Recepi ka lindur në 7 prill të 1980-s. Gjatësia e El Chapos 168 cm, ndërsa Recepi është 1 cm më i gjatë. Mënyrën e veprimit e kanë njësoj, kur predominon dhuna pas një kompromis dhe një dëshirë për ekzekutim të çdo kundështari. Shpesh urdhërojnë, kanë të njëjtat akuza. Kuptohet, Recepi nuk është një personazh i cili bazën e krimit të tij e ka përcaktuar nga mënyra e egër e rritjes. Përkundrazi, ka një zgjuarsi për të menduar në çdo moment për të gjetur zgjidhje vetes, në çdo telash gjyqësor apo juridik që i hapet. Vetë ai ka studiuar gjithë mënyrat se si El Chapo ndoqi drejtimin e një rrjeti. Siç do shpjegojmë më vonë, Recepi si El Chapo nuk ka luftë me rrjetet e tjera, përkundrazi, i bashkon ato. Prandaj në akuzat që ekzistojnë për atë dhe për arsye që të gjithë e kërkojnë është se bëri bashkë të paktën 14 rrjete kriminale që të merrnin drogë nga Ekuadori pa u futur në probleme hasmërie me njëri tjetrin. Kjo është mënyrë brillante e parit të gjërave. Prandaj edhe Recepi është një emër kaq i madh në krimin e organizuar. Të dy kanë aq akuza për të dënuar me burgime maksimale që në momentin e parë. El Chapo është arrëtisur 2 herë, ndërsa Recepi 3. El Chapo ka bler drejtsin disa herë në Meksik për të mos u dënuar, ndërsa ky i dyti akoma edhe më shumë. Teoria se vrasësit mund t'jenë dhe të lindur ekziston brenda një komponenti gjenetik dhe mjedisor, dhe dritan Recepi përmbush të dyja. Vend banimin, rritjen deri në krimin e parë. Ai ka një gjendje me ndjeshmëri të ulët, e cila e bën atë ekzemplar në llojin e vet me ata që njihen në Shqipëri. Nuk përjeton asnjë moment keqardhje për krimet që kryen. Përpara gjykatave e mohon gjithmonë krimet e tij, jo se do të kundërshtoj provat, por në konsciencën e tij i quan ato si krime normale. Fshati Velsh në Vlorë, nga ku ai ka kaluar pjesën më të madhe të fëmijërisë, është i rrethuar nga të gjitha krahat me pozita gjeografike të egra, ndërsa jetesa është gjithmonë e vrasht. Asnjë nuk ka të dhëna për mënyrën se si e ka kaluar fëmijërinë, por zonat të tilla në Vlorë gjithmonë karakterizohen të dhunshme dhe gjatë vërsnikëve në kohën e jetesës. Sipas shkencëtarëve, individët që shfaqin prirje të dhunshme ose kriminale shpesh kanë një ndërveprim kompleks të faktorëve gjenetik, psikologjik dhe mjedisor që ndikojnë në sjelljen e tyre. Ideja e vrasësve të lindur nuk është pranuar ndonjëherë gjerësisht në komunitetet shkencore dhe të ekspertëve. Por shkencëtarët thonë se natyra e një sjellje e kriminale ka të bëjë në pjesën më të madhe me mjedisin ku rritesh. Ndaj Recepi, vrasjen e parë të dy fishte ka kryer në mënyrë barbare në 1998 në Kruj, në rrethana krejtësisht të paqarta, me një udhëtim 10 kilometra pak para se të mbushte 19 vjeç. Vrasësit e lindur vinë nga familje jo funksionale, pa një marrëdhënie të fortë dashurie. Vetë ai adhuronte El Chapon. Dritan Recepi kërkoi nga Interpoli. Më shumë se 4 shtete kërkojnë ekstradimin dhe dënimin e tij, mes të cilëve edhe Shqipëria. Operacioni ishte i koduar kartel dhe u krye herët në mëngjes në lagjen Beyluk Duzu të Stambollit. Pamjet e shpërndara nga Ministria e Brendshme Turke u konsideruan nga mediat vendase si një film. Recepi kishte hyrë në Stamboll me pasaportë kolumbiane i regjistruar me emrin Benjamin Omar Perez Garcia. Ai u kap nga informacionet që inteligjenca turke i kishte marrë në rrugë operative, gjatë një bashkëpunimi me Italinë. Akuzohet për vrasje me paramendim, drogë, rrëmbim dhe privim lirie, falsifikim dokumentash udhëtimi. Ishte në kërkim me një njoftim të kuq për krime me armë dhe municione luftarake. Planet tregojnë një operacion sekret me një prej grup forcash të antidrogës në Stamboll, që shkatrojnë dere në një vile luksoze dhe arrestojnë.
nuk jepen detaje që në momentin me përballje në policët a prindë një rezistencë apo jo. Por duke njohur mënyrën se si ai funksionon, mendohet që është dorëzuar më njëherë. Ai nuk përballet asnjëherë me policinë. Dorëzohet dhe këtë e ka bërë më shumë se gjatë të gjatë të arrestimeve. Flitet se është një person i pasur, por në fakt sasia e parave që u gjetën në kasafort është e vogël. Por sasia e bijuterive që kishte aty ishte e madhe. Dhe duket se një pjesë të parave i mban në para të kthyeshme në çdo shtet që mund të ndodhet. Bijut janë para që nuk ke nevojë t'i kthesh në një zyrë këmbimi valutore. Ato janë para që në çdo shtet mund të jetosh. Nuk është i armatosur rënd. Me veten mban vetëm një pistolet, siç duken nga pamja, dhe shumë pak fishek. Ka besim të tepruar tek vetja. Ka dy variante të dhënies së informacionit për vendodhjen e tij. Një prej varianteve është se ushtron depresion mbi shumë antar që kishin lidhje me të. Dhe një tjetër variant është se u gjurmua familja e tij, një bashkëshorte kolumbiane me dy fëmijët. Gjithsesi, në Istanbul, një qytet me më shumë se 25 milion banorësh, vendi perfekt ku mund të fshihesh dhe mund të arrestuash vetëm nëse dikush ka dhënë një informacion për ty. Siç do t'rregojmë historinë e këtij personazhi aktualisht i arrestuar, do të rrëfejmë atë që nga maja ku ndodhet deri në zanafillën e tij në rrugët e krimit. Istanbuli ishte kryer në fund banesa e tij e sigurt. Aty mendohet se u vendos pasi u arratis nga Ekuadori. Ky është postimi i Ali Yerlikaya, ministri i brendshëm turk. Pak minuta pas arrestimit të dritan Recep'it, që saktëson shumë prej detajeve se nga erdhi operacioni. Është operacioni karteli zhvilluar në Istanbul, nga autoritetet italiane dhe shqiptare. Është kapur dritan Recep'i, lideri i kartelit të drogës me emrin Kompania Belo, i cili kërkoi me njoftim të kuqe dhe transporton të drogë nga Amerika Jugut në Europë. Unë dua që kombi yni dashur ta di këtë. Ne jemi të vendosur të pastrojmë vendin ton nga organizatat kombëtare dhe ndërkombëtare të krimit të organizuar dhe trafikantët e helmeve. Dritan Recep'i, lideri i kartelit ndërkombëtar të drogës, i cili transporton drogë nga Amerika Jugut në Europë, është dënuar nga autoritetet gjyqësore italiane dhe shqiptare për veprat penale vrasje me dashje, drogë, rrëmbim dhe heqje lirie, falsifikim të dokumentave të udhëtimit, armëve dhe municioneve. U konstatua se tregtari i drograve, i cili ndiqej ndërkombëtarisht nga drejtoria jon kundër krimeve narkotike dhe drejtoria e inteligjencës së policisë së Stambollit, nën koordinimin e drejtorisë përgjithshme të sigurisë, ka hyrë në vendin ton nga aeroporti i Stambollit me pasaport kolumbiane të regjistruar me emër të Benjamin Omar Perez Garcia. Me njërë është kryer një aksion karteli për kapjen e dritan Recep'it. Vendodhja e drejtuesit kartelit u përcaktua si rezultati punës së përbashkët të kryer nga dega jon kundër krimeve narkotike në Istanbul, dega inteligjencës, dega kundër kontrabandës dhe portave kufitare, dhe shkëmbimit të inteligjencës me policinë italiane. I përgëzoi heroin tan që organizuan operacionin. Lufta jon kundër shpërndarësve të drogës dhe organizatave të krimit të organizuar do të vazhdojë të rritet me vendosmëri. Paqe Turqisë. Shefi i Interpol, Jürgen Stock, shkruante: "Ky arrestim nënvizon rolin vendimtar të njoftimeve të kuqe dhe vlerën e bashkëpunimit nëpërmjet Interpolit. Urime për gjithë të përfshirë në këtë rezultat të suksesshëm në punën tonë të vazhdueshme në luftën kundër krimit të organizuar transnacional." Ndërsa ministri i brendshëm Tauland Balla do të shkruante: "Forca e ligjit do të godas mbi këtë dhe pandëshkueshmëria do të marrë fund. Arrestimi i personit më të kërkuar nga drejtësia shqiptare dritan Recep'i, fal bashkëpunimit të shkëlqyer të një sëre agjencish zbatuese nga disa vende partnere, është një rezultat i rëndësishëm." Përpara se të vendosej në Istanbul, ai ndodhej në Ekuador, ku kaloi më shumë se 9 vite të jetës së tij, nga të cilat 7 në burg. Arrestohet në vitin 2014 gjatë një operacioni të koduar Ballkan. 8 muaj më pas, dënohet me 13 vjet burg për trafik të palishëm droge dhe transportohet në dy burgje të sigurisë së lartë, Guayaquil dhe Cotopaxi. Ekuadori mund të jetë një vend me një korrupsion të lartë, me një rend publik të ulët dhe ku siguria e jetës është zero. Është një ndër vendet me numrin më të lartë të vrasjeve në botë, por duket se burgjet i ka të sigurta. Recep'i nuk mund të arratisej në asnjë prej atyre të dyve, ku kaloi kohën prej 7 vitesh, edhe pse e kishte gjithë kohën të mendonte një mënyrë. Kur nuk mundi ta bëjë një gjë të tillë, ai vendosi që këtë radhë të shpëtonte duke përdorur sistemin e drejtësisë dhe për të marrë
një nga avokatët më të mirë vendas. Duke qenë se në momentin e kapjes nga ekuadorianët nuk ishte të ardhurat mjaftueshme, mori një dënim të rënd, 13 vjet. Kur ai udhtoi për atje, shkoi me një pasaportë rregullt shqiptare, por me emrin e një bashkëfshatarit të tij, i cili nuk e kishte nxjerrë kurrë një biometrike, për shkak se vuante një dënim të gjatë në Angli dhe nuk kishte aplikuar kurrë. Gjatë kohës në burg, Nuguaja Akil Recepi u kujdes të krijonte lidhje të reja me krerët e trafikut të drogës vendas, të cilët ndodheshin në burg me të. Kështu ai nisi një mënyrë të re, duke furnizuar me anë të lidhjeve të tij brenda burgut çdo nga Shqipëria që kërkonte furnizim. Për këtë i shërbenin gjithmonë njerëz që donin ta rrethonin dhe udhtonin nga Shqipëria për t'u vendosur në Ekuador në kohë dhe çaste të ndryshme. Paratë që i kërkuheshin për të korruptuar sistemin e drejtësisë atje duhet të rrihnin nga ky aktivitet kriminal. Më shumë se 14 organizata nga Shqipëria, ku përfshihen të gjithë më kryesorët e trafikut të drogës, mendohet që kanë kërkuar ndihmë prej tij edhe pse ishte në burg. Por jo të gjitha shkojnë ashtu siç duhet. Ka 3 episode publike që i ndodhen gjatë kohës që ai ishte në burg, në lidhje me Shqipërinë, të cilat do t'i rrëfej më pas. Por ngelemi në mënyrën se si doli nga burgu në Ekuador. Pasi kishte bërë më shumë se 7 vjet burg, në gusht të 2021-shit, ai u drejtua gjykatës së garancive penitenciare. Kërkon lirim me gusht, me pretendimin se kishte një sëmundje të quajtur lupus, një sëmundje autoimune e cila mund të prek kyçet dhe lëkurën. Recepi mund gjendet çdo lloj sëmundje tjetër, por avokati i tij kishte menduar pikërisht këtë me anë të një raporti të falsifikuar për një arsye. Siç do dilte më vonë, vetëm me këtë sëmundje nuk do të mbante pranga elektronike sinjalizuese kur të dilte nga lirimi. Në seancë kur përfitoi lirimin, ai tha se gjendja e tij ishte e komplikuar për shkak të mungesës së kujdesit mjekësor dhe trajtimit të nevojshëm. Hyn në një spital ku qëndron më shumë se një muaj e gjysmë. Pikërisht nga ky spital nuk u kthye më në burg dhe gjykata vendos të jap arrest shtëpie deri në përfundimin e dënimit në 2027. Në vendimin e gjyqit thuajse do të kontrollojë dhe monitorojë periodikisht nga policia kombëtare. Pas 4 muajve në arrest shtëpiak, pikërisht kur kishte dhënë sinjale se nuk do të arratisej, gjykata vendosi t'i hiqte edhe prangat elektronike për shkak se pokuruoi nga lupusi dhe ishin të dëmshme. Në marsin e 2022-shit, ai nuk gjendej më në Ekuador dhe deri ditën që u arrestua në Stamboll, është një pikpyetje e madhe për lëvizjet e tij. Disa e lidhin me vrasjen në Shqipëri, disa me lëvizje të shpeshta trafiku droge në Itali e Spanjë. Megjithatë, këto mbeten vetëm teori. Gjatë kohës së qëndrimit të tij në burg ndodhen disa ngjarje në disa prej vendeve të Europës, përfshirë edhe Shqipërinë. Njëra prej tyre mbetet ajo që ai akuzohet më shumë, trafiku i drogës me anë të kompanisë Belo, e cila u shkatrua gjatë një operacioni të Europol. Europoli e konsideronte një nga rrjetet më aktive të trafikut të kokainës në Europë, ku shqiptarët kishin kryesimin. Në raportin e saj zyrtar Europol sqaronte se miliona euro janë pastruar në 5 vitet e fundit me anë të një sistemi kinez të sofistikuar që nuk lë asnjë gjurmë. Goditja e rrjetit është bërë nga Emiratet e Bashkuara Arabe, në Itali, Spanjë, Hungari, Rumani, Hollandë dhe Shqipëri. Gjysma e 20 arrestuarve atë ditë ishin shqiptar, por në hetime ishin përfshirë edhe Gjermania, Greqia dhe Britania e Madhe. Hetimi u krye nga më shumë se 20 agjensi të zbatimit të ligjit në mbar botën, mes të cilëve edhe policia e shtetit shqiptar. Më shumë se 5.5 milion euro ju sekuestruan 20 trafikantëve dhe ju bllokua një sasi prej 4 tonësh kokainë. Pavarësisht se operacioni ndërkombëtar u quajtur Los Blancos, grupi kriminal ekzistonte në ombrellën kompania Belo, e cila ishte shqip force. Rrjeti fillimisht ishte ndërtuar në Firenze ndaj dhe aty nisën hetimet. Në 2015-ën, prokurori i rrethit italian urdhëroi nisjen e hetimeve dhe rrugët treguan se në Holland kryej aktiviteti më i madh kriminal. Më pas në hetime u përfshin gjithsej edhe 8 shtete të tjera. Sipas të gjitha gjasave dhe ulumtimeve të këtyre agjensive, ky trafik kontrolloi nga burgu Guayaquilit nga Tritan Recepi. Në fakt, pjesa shqiptare drejtohej prej tij, sepse aty kishte trafikant nga Italia, Ekuadori, Holanda, Mbretëria e Bashkuar, Zvicra dhe Gjermania. Gjithsej ishin 84 persona.
Policia nuk mundi ta gjej dot kur trupin e jam prengës, rëmbimi dhe vrasjen e të cilit mendoj se erdi pikërisht nga burgu Kuajakilit. Njarja ndodhi në 17 janar të vitit 2020 në rrugën London në Kamës. Një grup personash mori peng 49-vjeçarin dhe e shoqërua në një bodrum të një rezorti në Golem. Ajo torturua dhe si pas një vendimit gjykatës posaçme kundër krimit organizuar në Shqipëri. Mendohet që vdiq gjatë një raje të dhunshme dhe torture dhe më pas trupi i tij u gropos në një tjetër ambient. Autorët lanë shumë prova të vlefshme për të ngritur ngritjen e një hetimit mirëfill, por pak dënime u dhan për këtë çështje. Gjithsesi ka një fakt që të gjithë huetuan për rëmbim, pasi kishte pamje filmike nga kamerat e bizneseve në Kamës, por jo për vrasje, pasi me mosgjetjen e trupit juridikisht nuk mund ngresh një akuzë për një vepër penale të tillë. Ngjarja kishte të bënte me një humbje sasie kokaine në portin e Anglisë. Urdhri për pengmarrjen dyshohet se u dha nga Dritan Recepi, por ku i fundit mohoi lidhjen edhe publikisht. Dhe pjesa tjetër që ende mbetet një mister për kohën që ai mbeti në burg në Ekuador, janë disa vrasje të ndodhura pikërisht kur sasitë e drogës nga Ekuadori kapeshin. Paktën 5 persona nga Shqipëria, të cilët kanë punuar për të janë ekzekutuar në vende publike në Ekuador, ndërsa një tjetër në Spanjë. Askush nuk mund ta lidhte atë me këto akte kriminale, pasi ata ishin bashkëpunëtorë të tij. Por asnjë nuk mund të shpjegojë faktin se sa shumë persona u ekzekutuan gjatë kohës që ishin në urdhrat e tij. Kjo mund të ketë të bëjë edhe me faktin se autoriteti i tij atje kishte filluar të ngrihej dhe rivalët përgatiteshin për ta qelluar. Në një shtet si Ekuadori, ku korrupsioni ekziston, Recepi mund të kishte qëndruar gjatë, por ai zgjodhi të largohej për shkak të ndonjë konflikti të mundshëm akmarrjeje. Recepi është gjithmonë hapa larg të tjerëve dhe ndjen gjithmonë rrezikun. Ndaj është i vetmi që nuk i është bërë kur një atentat, sepse nuk ke mundësi ta gjesh asnjëherë të papërgatitur. Se Recepi është një personazh i rëndësishëm dhe tehet i egri krimit. Për arsyen e vetme se është i vetmi shqiptar në botën e krimit që çdo ministër i brendshëm apo i drejtësisë në çdo vend ku jeton ia mëson emrin. Pasi ai arriti të dalë nga burgu dhe të ikë nga Ekuadori, mediat atje dhe politika akuzoi pafund drejtësinë se është e korruptuar dhe në ndonjë rast edhe pjesë e presionit. Pasigjes së Dritan Recepit nga Ekuadori aty u fol gjatë. Zhurma më e madhe që ai bëri në Ekuador, në fakt nuk ishte trafiku i drogës, sepse në Ekuador ka mijëra trafikant droge, por o akuzua si një ndër pjestarët e grupit nxitës të një revolte të madhe në burgun e Latacungës, ku u vran disa persona. Pamjet që shihni në ekran i përkasin pjesës kur u shua revolta nga policia vendase. Media aty vuri në dukje sistemin gjyqësor për gjoja se është pjesë e presionit, korrupsionit, favoreve apo mos ndëshkimit. Të gjithë mendonin se ai do të shkonte në Dubai, atje ku nuk ekstraduesh. Por Recepi është një personazh që do të luaj me rrezikun sepse në Dubai ai nuk do të mund të kryente asnjë krim dhe Recepi nuk mund të rrijë asnjë ditë pa kryer një krim. Prandaj është një diabolik. Në Ekuador ai ishte mbritur nga Britania e Madhe, i vetmi shtet ku ndjej pasigurt për ndonjë aktivitet të gjatë kriminal. Gjiganti mediatik britanik BBC nuk i jep ndonjë rëndësi të veçantë personave me aktivitet të lartë kriminal nga Shqipëria. Por i nxitur nga kërkesa e lartë a autoriteteve britanike të hetimit, në 4 shkur të vitit 2013 publikon këtë shkrim me një përparësi të veçantë. Një shqiptar i cili kërkohet për një vrasje të dy fish në vendin e tij është në listën e kriminalëve të huaj më rrezik të lartë që besohet se fshihet në Britaninë e Madhe. Dritan Recepi, 32 vjeç, i cili gjithashtu përdori emrin Gramos Recepaj, besohet se ka lidhje në Northamptonshire, Bedfordshire dhe Londër. Ai kërkohet për vrasje pasi dy burra u qelluan dhe një tjetër u plagos në vitin 1999 në Shqipëri. Recepi është numri i 17 në listën e më të kërkuarve të publikuar nga Scotland Yard dhe Crime Stoppers. Ai kërkohet gjithashtu nga autoritetet në Belgjikë për një vjedhje të rëndë ku viktimat u kërcenuan me thikë dhe u lidhen për para se të vjedheshin paratë dhe bijuterit. Drejtori e operacioneve në atë kohë për Crime Stoppers, Roger Critchell, tha se po mbështet këtë operacion të policisë metropolitane, në mënyrë që ky individ të vijet për para gjykatave të ekstradimit për të përballur me drejtsinë jashtë vendit
dhe të mos jetë më kërcenim për Anglinë. Ta ratisurit jo kombëtar, tha ai, që fshihen jashtë shtetit në vende të tilla si ky, janë një kërcenim për komunitetet lokale, pasi ata më së shpeshti mbeten të përfshirë në aktivitete kriminale dhe janë një rrezik për ata që i rrethojnë. Kushdo që ka një informacion për Recepin është i lutur të kontaktojë Crime Stoppers, ku informacioni mund të transmetohet në mënyrë anonime. Pas këtij publikimi, Recepi e la Anglinë për një arsye. Ai e dinte fare mirë se dikush mund ta spiononte për shkak të një shpërblimi të vënë për të. Kjo e veçon atë nga të tjerët. Nuk krijon besim ndaj askujt. The Economist e konsideron atë një nga trafikantët më të rëndësishëm të kokainës në Shqipëri. Ai shkreu e një perandorie e kokainës jashtëzakonisht fitimprurse, që shtrihet nga rrugët e Ekuadorit deri në megaportet europiane të Antwerpës dhe Rotterdamit. Dhe sipas ekspertëve, është një përshtatje suksesshme përfaqësuesit të kriminalëve të kokainës ballkanike në Amerikën Latine. HLN është një gazet belge, një ndër më të vjetrat në vend, është një ndër më të shikuarat në territorin që mbulon. E krijuar që në vitin 1888, është emblem në gazetarinë belge. Në datën 29 shtator të 2011 shkruan: Drejtoria e përgjithshme e shërbimit të burgjeve të Belgjikës nuk e dinte se 31 vjeçari shqiptari arratisur mbrëmjen e së dieles nga burgu Merkplas është mafioz dhe kërkohet në vendin e tij për vrasje të dy fisht. Sipas dhënësit Laurence Mpot, nuk është gjithashtu përgjegjësia e shërbimit të burgjeve të kontrollojë një informacion të tillë dhe mjetet për ta bërë këtë mungojnë. Burgu i vjetruar i Merkplas në parim nuk përdoret për kriminal të rënd. Shërbimi i burgjeve nuk garanton se shqiptari i arratisur ishte një përjashtim. ...31-vjeçari Dritan Recepi po ndiqej penalisht në Shqipëri për vrasjen me pagesë të një punojësi policie dhe drejtuesi të një dyqani cigaresh. Qeveria shqiptare i kërkoi Belgjikës disa javë më parë ekstradimin e Recepit. Italianët dhe spanjollët duhet ta ndjekin penalisht dhe për trafik droge dhe grabitje bankash. Ne vendosëm në atë kohë ta strehonim atë burr në Merkplas, bazuar në informacionin që kishim, thotë Sempot. Në këtë rast mendoj se ka qenë vetëm dënimi, përfshirë edhe përvjedhje me dhunë. Nuk kemi marrë asnjë informacion tjetër nga policia apo autoritetet gjyqësore. Nuk është përgjegjësia jonë të kontrollojmë se cilën prej mijëra dosjeve që marrim vetë dhe ne nuk kemi burime për këtë. Sipas Sempot, në Merkplas ka ende 10 burgosur për cilat shërbimi i burgjeve ka vetëm informacion të kuvizuar. Zëdhënësi nuk mund të thotë me siguri nësa ka ende kriminal të rënd aty. Më pas u tha se institucioni është një ndër burgjet më të vjetra në Belgjikë dhe se nuk konsiderohet i përshtatshëm për kriminalët e rënd. Përveç se është një personazh i frikshëm, Recepi është një njeri me fat. Për sa i përket dokumentacioneve. Në Belgjik gjatë qëndrimit atje i kryen një vjedhje banese, ku antarët e familjes që vodhi i lidhi dhe i grabiti. Në një moment edhe i kërcënoi. Por në momentin e arrestimit të gjithë e morën për një vjedhës të rëndomt dhe e dërgojnë në një prej burgjeve të sigurisë më të ulët, pa e ditur fare se me çfarë personi kishin të bënin. Ministri i Drejtësisë Stefan de Klerk dëshiron të parandalojë arratisjet e të burgosurve të rrezikshëm duke krijuar një profil rreziku për të gjithë burgosurit. Ai dëshiron të krijojë një shërbim të veçantë për këtë. Shkak është bërë arratisja 31-vjeçari Dritan Recepi nga burgu i Merkplasit. Ky është një institucion penal i vjetruar ku në parim nuk burgosen kriminal të rënd me rrezik ikjeje. Pas arratisjes së tij, rezultoi se ai duti i thjesht kërkoi ndërkombëtarisht si vrasës me pagesë dhe mbreti i arratisjeve. Mediat spanjolle e kishin atë në qendër të vëmendjes, fill pasi ai ishte arratisur nga një burg në Belgjik.
sepse Recepi në Belgjikë e kishin dërguar spanjollët si një ekstra dim për grabitjen e bërë atje. Recepi ishte arrestuar më 13 korrik në Barcelonë nga Mossos de Squadra, të cilët e konsideronin atë kreun e një bande grabitësish me 6 shqiptar të tjerë. Ekstradimi i Recepit në një mënyrë të shpejt ndodhi nga gjykata kombëtare, brenda 15 ditësh nga arrestimi. Ai ishte vendosur në Spanjë pasi një arratisje nga Italia. Me të mbërritur në Barcelonë, ai organizon një band fuqishme me 6 shqiptar të tjerë. Ata grabisnin bankat apo kompani të ndryshme pasi kanë bërë një vrim në mur apo tavan. Ekspertët e sigurisë në Spanjë shprehen për të se kishte njohuri teknike dhe organizim, pasi për këto grabitje kërkohet precizion. Mënyra e bandës së ngritur nga Recepi asaj kohe bënde përshtypje për policinë spanjolle, derisa arriti një moment të arrestoj të gjithë grupin e ngritur prej tij. Banda studionte objektiva në detaje, duke kontrolluar oraret e hyrjedaljeve dhe monitorimin e aktivitetit gjatë natës në ato zona. Për të bërë vrimat kishin makineri të posaçme dhe siç do të rezultonte më vonë, i bënin vet këto makineri duke blerë copa të vogla diamanti deri në 5000 euro, të cilat mund të prisnin xhamat, ndonjëherë edhe makinerit që u duheshin të grabisnin në përdyqane në Barcelonë. Profesionalizmi alarmoi grupin operativ kundër vjedhjeve të zonës e hetimit territorial të rajonit metropolitan jugor, i cili nisi një kërkim për bandën. Më 13 korrik, kur ata po planifikonin të grabisnin një sall bingo, 7 antarë të saj u arrestuan. Në Barcelonë, Recepi bëri një mënyrë jetese të lartë. Jetonte në një apartament luksos në Les Corts, pranë Camp Nou. Udhtonte me makina luksoze dhe shoqëroi gjithmonë nga femrat më të bukura. Kur u arrestua, ai u tregoi agentëve dokumentacionin e një shtetasi shqiptar, pa precedent penal dhe që kishte shumë ngjashmëri me të. Shkurt, Recepi bën emër kudo që shkel. Në vitin 2006 ai u arrestua në Holland me kërkesë të policisë italiane ku kishte një numër të lartë akuzash të ngritura për të. Në moshën 26 vjeçare asoj kohe Recepi nuk ishte se gëzonte ndonjë rol të madh në trafikun e drogës, por gjithsesi kishte rolin kryesor në çdo moment që ngrinte një rrjet të tij personal. Ai ishte jashtëzakonisht i shpejtë dhe mendon vrullshëm. Askush nuk ka jetuar me të gjatë gjithë jetës, por mendohet se çdo ditë e kalon duke kryer një krim ose duke menduar për të kryer një të tillë. Ndaj është një diabolik. Ai nuk është një personazh që tundohet lehtë nga arrestimet apo për prezencat e tij në gjykata. Duke patur njohuri juridike, është gjithmonë i vetëdijshëm për mënyrën se si duhet mbrojtur. Ka përdorur shumë pak avokatë të shtetit dhe shpesh i ka përzgjedhur ata që do, por mban të njëjtin qëndrim në çdo gjykatë ku merret në pyetje. Edhe në gjykatën e Rotterdamit pas arrestimit, mban të njëjtin qëndrim. Nuk ishte fajtor për vrasjen e dyfisht në Kruj në Shqipëri, por pranonte se ishte futur në trafikun e drogës në Itali. Ndaj u dha edhe ekstradimi për të nga Holanda për në Itali dhe jo drejt Shqipërisë. Kjo për shkak se aso kohe, vendimi për të në Shqipëri me 25 vjet burgim ende nuk ishte dhënë. Holanda ishte një dështim për të, por Italia ishte një histori e vrullshme me krime disa vjeçare. Por mbetemi vetëm tek arratisja nga burgu dhe dënimi që ka marrë. Do të bazohemi në dhënat e gazetarëve italian të medias prestigjioze Republika. Më 17 mars të 2011-s, ata e konsideronin si të tillë. Ishte nën siguri të lartë, mbi kthyrje më të rreptë se të burgosurit e tjerë. Por pavarësisht kësaj, ai dhe dy miqtë e tij arritën të shmangin kontrollet dhe nga obori i shëtitës sharruan gjilence reduktuar dhe vodhën një makinë për t'u arratisur nga ambienti i burgut. Arratisja ndodhi rreth orës 14:45 minuta. Tre shqiptarët ndodheshin së bashku me të burgosurit e tjerë në oborin, ku të burgosurit kalojnë në orën e stërvitjes. Pasi dolën nga burgu, ata u nisën në këmbë për në fshat, kur arritën në Kastanja në periferinë perëndimore të Vogeras në Tortona. Ndaluan një makinë të drejtuar nga një grua, e detyruan të dilte me forcë, hipën në makinë dhe u zhdukën. Gjithçka ndodhi brenda pak minutash. Alarmi u ngrit menjëherë me postbllokje nga Tortona deri në Piacenza, por nuk u gjetën më asnjëherë. Arratisja ishte një ngjarje jo e re për burgjet e Lombardisë në muajt e fundit. Që pas arratisjes, Tritani Recepi është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma, Itali, pasi gjykata e apelit në Firenze, me vendimin e datës 15/4/2010, e ka dënuar me 16 vjet e 5 muaj burgim dhe ka një pjesë të mbetur të dënimit 13 vjet, 8 muaj e 6 ditë.
Tani vim në historinë e Zanafilës, një ndër personazheve më të rrezikshëm të njohur ndonjëherë në këtë vend. Vim te krimi i parë i tij në vitin 1998 në qendër të qytetit Krujës. Të gjithë thonë se atë ditë për të ekzekutuar për akmarrje, ai ishte paguar për ta kryer këtë vrasje. Nuk e pranon. Mase është i vetmi krim që nuk pranon ta ketë kryer. Që ka qenë atë ditë në vend ngjarje ende 19 vjeç dhe që ka bashkëpunuar për këtë krim, kjo është diçka lehtësisht e vërtetueshme. Por si çdo të rezultonte më pas në çdo arrest dhe në çdo gjykatë që është paraqitur, nuk e pranoi kurrë. Atë ditë mase edhe ai i ardhur nga një fshat i thellë i Vlorës, duke udhëtuar për në Kruj, një paradite për të kryer një krim të dyfisht, nuk do ta dinte kurrë se emri i tij për 25 vitet e tjera të jetës do të ishte një ndër më të lakuarit ndër shqiptar në gazetat më të mëdha të botës. Ndërsa po ashtu do të ngulitej në mendjen e një sër gazetarëve kronika në Bashkimin Evropian dhe në Amerikën Latine. Pas 1998-s, kur krimin e kreu me emrin e tij të lindjes Gramoz, ai u zhvendos në Vlorë për ta ndrruar këtë emër në gjendjen civile me emrin Dritan, dhe që asaj kohe do të njihet me këtë emër, ndërsa mbajti gjithsej edhe 6 të tjerë në dokumenta false, kryesisht shqiptar, grek dhe kolumbian. Një mjeshtër maskimi dhe jo vetëm një mjeshtër i arratisjeve. Në Shqipëri u arrestua në një hotel luksos sërish në 2006, dhe sërish ja doli të arratisej, ndërsa po fotografohej nga fotoreporteri i policisë në ambientet e drejtorisë policisë së Durrësit. Që pas asaj kohe Shqipëria nuk ka patur ndonjëherë një informacion nëse në ndonjë moment ai ka qëndruar në Shqipëri apo jo dhe nëse ka kryer ndonjë tjetër aktivitet kriminal. Të gjithë mendojnë se ai ka hyrë dhe mund të ketë kryer vrasjen në këtë vend. Por gjithsesi këto mbeten vetëm dyshime të largëta të hetuesve apo të ndonjë fashe themi që qarkullon më vete rrjetet e krimit në Shqipëri. Me një vrasje që nuk e pranon dhe me një regjistrim në fakultetin juridik në vitin 2005, ai ka krijuar për të gjithë në Shqipëri një kurreshtje të pafundme. Askush sikur tjetër në këtë vend, Dritan Recepi, mbetet një figurë misterioze që kurkusht nuk mund ta zbërthejë me detaje të plota. Ka vetëm një pyetje që qëndron. A do mundet ta arratiset sërish? A do t'jap më urdhra nga burgu për krime të tjera? A do t'jetë sërish në lojën e madhe? A do të kërkojë të manipulojë sistemet drejtësie? Ajo që s'duhet harruar është fakti se është vetëm 43 vjeç dhe ka mbi supe aq krime dhe aq lidhje kriminale sa askujt nuk i shkon dot kurrë në mendje. Shqipëria ka nisur procedurat për ekstradimin e të shumë kërkuarit Dritan Recepi. Në një njoftim zyrtar të zyrës qendrore të Interpol Tiranës, thuhet se institucionet e drejtësisë në Shqipëri kanë nisur procedurat për ekstradimin e tij në vendin tonë. Dritan Recepi shpallu në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana në datën 26/3/2006, pasi gjykata e shkallës parë për krime të rënda në Tiranë me vendimin e datës 6/6/2013, e ka dënuar me 25 vjet burgim për veprën penale, vrasja me paramendim, kryer në bashkëpunim, plagosja e rënd me dashje, kryer në bashkëpunim dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Gjykata e shkallës parë në Fier me vendimin e datës 26/11/2015 e ka dënuar me 4 vjet burgim për veprat penale, falsifikimi letër njoftimeve i pasaportave ose vizave në rrethana rënduese dhe falsifikimi i vulave i stampave ose formularve në rrethana rënduese. Ndërsa gjykata e shkallës parë në Tiranë me vendimin e datës 31 janar 2020, i ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale, rrëmbimi ose mbajtja penge personit dhe trafikimi narkotikëve.